Kreu i Komisionit për dekriminalizimin Oert Bylykbashi në një dalje për mediat tha se majoranca ka pranuar kërkesën e PD-s për shenjat e gishtrimve, e cila pengon të kandidojnë për poste publike personat që kanë kryer krim apo kanë ndërruar identitet. Një nga çështjet e rëndësishme ku majoranca ka pranuar tashmë versionin ton ishte në lidhje me shenjat e gishtrimeve. Shenjat e gishtrimeve në fakt është një çështje, është një instrument i cili i shërben një qëllimi parsor, që është personat të cilët kanë kryer krim dhe kanë ndruar emrin, mos kenë mundësi që të kandidojnë dhe të marrin pushtet, marrin funksione të zgjedhura apo të mbruara. Bylykbashi tha se ky është një lajm i mirë, megjithëse pas tij mes qeverisë dhe opozitës mungon ende dakordësia për testin e drogës, si dhe personat që janë në hetim jashtë Shqipërisë. Ndërkohë që meten çështje të rëndësishme siç është testi i drogës apo personat të cilët kanë kryer krime, kanë llogarit hapura me drejtsinë e vendeve të tjera dhe më pas konkurrojnë dhe zgjidhen siç ka ndodhur në të shkuarën. Komisioni i posaçëm për dekriminalizimin është duke përfunduar draftin e përbashkët, ndërsa pritet që më pas të votohet edhe në parlament.